Que isto largue, a que isto afre. Nhor, nhamuai, nhavit. Yemi gizmon brinda corres, tchishkoi. E afre sang lendoren. E largue, sa ia dites. Ching duken e desa jan. Poru, e disi ka bëjnë sa të të shoh. E prirem sa të vinje të gjenj nga mbrëma. Bi një vende a jashta corres, ku ti më pret. E jemi të di, si ishim më para, natën e mirë, ku je. Poezi nga Mario Caliva.